me atë fëmijëve kanë erë e kompostin dëst, e dhe keni farë qike, baj. Trina kombe, që ashtë 11 vjetë dhe më dhejnë. Po e një mes të dhejke. Po kjo e dhënë, jo në kombe more, dhe në kone farë tripi këtë në herë. Edhe, po më bënë mu, tha, e kom vendu sa me shku me grabit. Pa shkon me me grabit? Da, ja. Vë, veç pak, se jem të e kalzu një farosti. Majtë, falj. Edhe, po më thirë mu, edhe një të duhe sta, apo veni më më një më qëmë të një mu, e kom vendu së të ke, me shku me morë me grabit një farë qike. Po, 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 të njerë e kone farë tripi, pa lidhja, dhe fëmijë për për? Da, nërtonë. Qa me bona, kisha bashkojnë amas detore, e komunike keme to, bëll të dollë, bo, baje vetë, nga kanë zonë, e re. Do po mirem. E re. Oja përshma përqyto së se e s'disë një anë. A, po. Po, fëmi i bebal. Pa dhe. Ma djetë bebal. Ske me një njërë shumë, e. Këtë të këshirë. Qa me vjetë njërë. Ja, shumë. Tre palidhje. Mua, qëto dhe në 11, 12 vjetë, pa ta dashuru me një qi. Edhe, pa ta shku ta jonë në qpi, së prinë që në kone, edhe i në konë një 3-4 vjetë, a për devë kitë bashkë. Qëto tripa me këshirë me film e mua. Ajo mutra, së më ka doshtë, së më tre. Pa, pa, i, së më ka doshtë. A dhe jo kone, mo, qëto. Kon bashkësh e shtira, abedin. Edhe ja ka thane, ja qi ka më bëjke po sa mutra, abedin zvjen. Vjen, thash, okej, okay. Nëse zvjen, vi. Nëse edin që është mundësia që vjen ajo në shpe, une, nuk vi. Jo, zvjen, okej, okay. Shkova une, tu nejt, dira. Tap. Prenda, kush, tha, shpedi. Së në duhe pritë kërkona, abedin. Shkoj e cili dirë në Janita zonë. Ajo ka pas katin e parë. Me në balkona, vëdhen. Në konë, ja, 3 metra. 3 metra e gjysë, 4 metra. Qështu dishtë? Qa me buon, e, pitë utës, se unë ka pa aja, vëdhen. Unë ka pa në balkon, të dollë, a vëdhen. Ishtë këmë këshu një e poshtë, hajde. Edhe ju më gjurëtën. A këceva? Po, këceva, ama këmë pas fatëse. Më mra kështu edhe i më rotullu më në rena, vëne. Edhe ja thera në qëpe. Njerë pa ta kështu edhe në qëtu, bro. I swear to God. E kështu kallëzu një historie, po së shpekallëzoj personin. Se e një më krejt. Kë kam duhet mëti. Pa martu i në akon. Unë e ju, po... Gjë që nga të martu, po si në akon pa martu. Dela i me një femë në balë, edhe shkujnë në hotelë. Edhe ajo i shdo me frajerë, si me thonë para 2-3 javëve. Edhe kësë dënësan, edhe të e thira i ti. Vërë, kërë, qa ki, qa po do më sëmë thirë, idiot tëngë, qëllë ma të telefonë, bam, a pe thirë. Kuje, lëqo ma lokacionin, që talë qaj edhe s'ki që më bënë. Edhe ake po fa më që që më paksit. Po, po. A pëdin, i kopli fa. Edhe ja lëqo kje lokacionin, a i fap kopi t'lak, edhe kësë në zdin, asë që ja ka lëshu bëllë. Edhe të nejt, a pëdin, dera, bam. Vjen tipi e vlo, dhëm, edhe kë menon që, e thët, a, që a përësitë të? Jo, vëllë, s'përësitë atë, a përësitë të nëjzë? Jo, vëllë, ka minu që ka marrë i re, dhe në kam pru diqka. Kërë e ka një sta me bërtit. Ta, pa, alë, shtu, shenor 3-4 veta. Kë balë që shokon shurëtë, që shtu, bëkserica, pej dritores banjes, jashtë. Edhe, fotë e merë telefonin me vetëm, kërë e balë, 4 me gjatë qenë gjumë, hajtë merë, ba, që borë, hajtë. Jem shku e ko mor desh. E dhe naj që përna këshirë këtë moment, dhe s'kja për me janin, për e dhe foren. Edhe jem shku e ko mor në katër e gjysë të konë, jem shku e ko mor në bëkserica, ku e me raldin. Pas ka pas faqe, ka pas e dalë me këtyja dhe... U... Së për funim është. Mirë që e kanë zonë... Këtë rukë të gjenë zidhje. Ja, kë e një. Mirë që e kanë zonë...
Dretarja. Se t'i shkon ai farë buci, anaj kësh. Se që ndëllën dhe senë ndëllën. Apo është rojë mëje, Në një se këm shtash. Pse? Ma o mas dite. Mas dite? Ej, mësli bët një gjimë kamerën, sotë. O, është e vërtet, bro, o, kur?